Shpresat e Shqipërisë janë mundur edhe në ndeshjen e 5 të grupit të 4 të eliminator të kampionatit evropian të 2015-s, duke humbur poshtër me 1 gol të vetëm nga Bosnia e Hercegovina në takimin e zhvilluar të martën në stadiumin Ruzhdi Bizhuta në Elbasan, dhe të sjellë për sportdashësit drejt për drejt dhe ekskluzivisht nga leti radio televizionit shqiptar. Në fakt, për te humbjes, kjo mund të cilësohet si ndeshja më e mirë që përfaqësuesja kuqezie nën 21 vjeçarëve ka zhvilluar deri më tani në kuadër të grupit të 4 të eliminatorëve të evropianit të kësaj grup moshe. Bosnjakët kanë qenë më dominues dhe më rezultativ në lojën e tyre dhe kanë arritur të marrin frytet e saj në minutën e 37, kur mbrojtësi Kuqezi Rahmani tregoi i pakujdesshëm në ndërhyrjen e tij në kufinë e zonës duke e penguar në mënyrë të parregull sulmuesin bosnjak, dhe gjyqtari zviceran Sasha Amhoff tregon me dorë nga pika e 11 metrëshit. Kveshi ka ruajtur gjaktëtotësinë dhe nuk ka gabuar nga pika e bardhë duke mposhtur gardianin kuqezi Thomas Trakosha dhe duke përshëndetur Lietën. Me këtë e përsi një gol shvetëmiqve të mbyllet pjesa e parë, ndërsa ajo e dyta nuk të sjellë golat e tjera dhe Bosnia e Hercegovina mund shpresat 1-0. Skuadra e nën 21 vjeçarëve të Shqipërisë mbetet kështu në fundin e renditjes së grupit pas 5 humbjeve në poqë ndeshje, ku ka shënuar vetëm 2 dhe ka pasuar plot 12 gola, ndërsa Bosnia e Hercegovina barazohet në kuotën e 6 pikëve me Hungarinë. Renditjen e grupit e kryeson Spanja me 12 pikë, ndjekur nga Austria me 9.